stabilizuar. Tam. Kemi konfliktin në anën tjetër të Sinajt, që është konfliktin në Gaza, sepse oh. Gaza lidhe dhe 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 Kemi Arabin Saudite, cila vazhdon që ndronë, por edhe jo ka kaluar disa dalë këtë forta, dhe Sudani, cili ka humbur të shmë, është në duartë e kësaj aleancës Iran, Rusi, Kine, etjerë. Mm. Dhe tani kemi sigurisht një situatë shumë të tensionuar në Jemen, nga ku varen interesat ekonomike të botës. Cila mund të jetë zhjidhja? Unë nuk besoj që zhjidhja me raketa Marlien, jep një në i Mund të vrasin të njërës, por kë punë vazhdojnë dhe ka për të vazhdojnë për vitesh. Nuk besoj që zhjidhja të asme kompanit e sigurisit cilat vendosin ushtarak në bord e tjerë, sepse do jetë një masaker, to. si që është dëshmuar dhe në shkuar me me piraterin në Somali, pikrish në vazhdimin e kanalit mm -hmm. aty, dhe besoj që ka vedhëm një zidhe, pushtimi e menit. Mm -hmm. Por, a do të ishën shëbat në vitin zisjedor mm -hmm. të gatshme të, të pushtojnë e të pushtojnë një menin, pra të hapi një konflikt tjetër, një front tjetër, a do të ishën të gatshme vendet e Europiane të shkojnë dhe mm -hmm. të pushtojnë një menin, Ndajtë tem që konflikti, ta kam thënë që konflikti në Gaza, do oh. e t'i gjatës, i gjërë dhe i, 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 i thellë, pra do shkoj, shumë thellë në të qështjet që hapë. Dhe unë kam gjykoj që uh, jemi duke asistuar një luft të tretë botërore, po pa frontë, me shumë frontët front. të vogla. Dhe po shkojmë në këtë dritim. Uh -huh. Ka një alternativë që të të vijen marina të usharake të vëndeve të BES, pra dhe të NATOS, Nant. në shërbim të, të kanalit Suezit dhe të detit kuqet e tje, po sa zjatë kjo, mund të mbash gjithmonë, që farë fatur e ka, pra do, do të kërkojt një alternativë. Dhe kjo është dhe një nga rësua, pëse sot presidenti i Shëbas i bëm presion në Bibi Netanyahu thot, të kërminisit të Izraelit. Dhe i thotë, të jabim një fundë kësaj luftë, sepse përveç që u bënd gjitha arabët bashk, problemi është se të gjitha forësat politike, edhe në BE, edhe në Shëba, ato pra që janë sot mm -hmm. rullës, pra që janë qeverisës, rezikojnë të hapim të humbim pushtetin, dhe të hapim frontet të reja, konfliktet të reja, mm -hmm. përshka të humbjes pushtetit, pikërisht si redhoj e këti konfliktit vogël që lindit në Gaza. Pra efektet e këti pra. konflikte janë sigurët e shaut. Bi kjo buë pasaj shajtjet. Cili? Gaza, Hamasin me Husin? Jo, Hamasin me... Shiko, këto e një gjera që... Dhe a ka lidhje? Unë ta kam shpjeguar në fillim, lidhje drejt për dretë jo. Mm -hmm. Pra unë ta kam shpjeguar në fillim, që vëndet arabe, cilat ja ku i ke hartën i ke të gjitha të, të ke fillu nga Algeria, Maroko ja, e tjerë, do të gjeni një jersuje për të përbashkë kur më parë nuk ka qenë Liga Arabe ka qenë bashkuar. Nuk mm -hmm. po them për konferencën islamike që është më mand, po po them për Ligën Arabe. Dhe sot paguajnë gabimet e bërën shkuar. Te gabimi më i madh për mendimin tim, unë ta kam thënë shpesh, është pranvera arabe. Pra, mm -hmm. është epoka e presidentit demokrat para ardhes së Trumpit. Mm -hmm e cila soli këtë situatë, sepse morën përsi për të bënin demokratizimin e botës arabe, pa u futur të faktorët dhe tjerë të kultivimit të kulturës, të traditës, të stabilitetit, e tjerë, e tjerë, e tjerë, dhe e ja ku erdhëm. Mendoj që do jetë e vështirë, mm -hmm. por e vetëmja e vetëmja e vetëmja gjithë që mund të, të, të bëhet sotë, është në përmjet një konsensusi mes përëndimit që më shtetë Izraelin, mm -hmm. pra Shëba, Evropë dhe disa vëndet tjera, Izraelit dhe aljadve të kryesor të Hamasit, mm -hmm. në rrasin konkret këtu Turqi, mm -hmm. Algeri, Katar, Saudi dhe këto vëndet tjera, të arrije të bëhet një konsensus me një exit strategy, ndoshta edhe me